Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Ju uroj të gjithëve një muaj të mbar dhe agjerim të lehtë. Të dashur miq, menut do të fillojnë nga java që vjen, pasi dhe unë sot do ta shtroj tavolinën për herë të parë. Për këtë arsye, menun me të gjitha gjërat, pra nga gjella kryesore deri tek ëmbëlsira, do ta keni të martën në kanal. Sot për ju sigurisht kam sjell një gjellë kryesore për ata që ndoshta nuk e kanë vendosur akoma se ç'të bëjmë për darkë. Më besoni të dashur miq që përveç se është shumë e shijshme, është shumë e thjeshtë dhe është një nga ato tavat që bëhet tak fak dhe kemi kohë të gatuajmë dhe gjëra të tjera. Gjithmonë gjellët në furr na lehtësojnë punën neve grave, pasi ajo piqet në furr dhe ne bëjmë diçka tjetër ndërkohë. Pra do të përgatisim musaka me patate. Le të fillojmë nga puna. Si fillim të dashur miq, në varësi të tavës dhe personave që jeni në familje, qërojmë patatet. Në rastin tim, unë kam përdorur 4 patate të mëdha për një tavë mesatare. Kuptohet, këtë tavën asnjëherë nuk e mbarojmë, se fëmijët janë të vegjël, gjithmonë mbetet një pjesë për të nesërmen. Patatet i presim në rraf mesatar, jo shumë të hollë dhe jo shumë të trash. Tavën të dashur miq e vajosim si fillim dhe pastaj patatet që prem në rraf i hedhim në të. Mund të shtoni pak vaj përsipër dhe i kriposim. Që kripa të shpërndahet një trajtësisht, i përziejmë me duar mirë. Pastaj do t'i rreshtojmë sistematikisht në tavë rreth e përqark, duke i futur pak poshtë njëra tjetrës. Në këtë mënyrë edhe piqen më mirë, por edhe nuk ngjiten në fundin e tavës. I shtojmë një gjysmë gote ujë që mos të na thahet, por nuk do t'ja shtojmë përsipër patateve. Pra, ja hedhim anash në një boshllik që duket, me kujdes që uji të shkoj poshtë dhe mos na i shpërlaj patatet nga vaji dhe nga kripa. E fusim në furr me 230 gradë dhe e lëm të piqet për 30 minuta. Ndërkohë ne gjatë kësaj kohe që patatet piqen, do të përgatisim kaurdinë e mishit. Unë kam përdorur 300 gram mish të grire, por mund të përdorni dhe mish të prerë në copeza të vogla. Gjithashtu mund të përdorni dhe gjoks pule të prerë në copeza. Kjo është në dorën tuaj të dashur miq. Mund ta alternoni sipas gjërave që keni në shtëpi. Pasi vaji është nxehur, shtojmë mishin dhe fillojmë dhe e kaurdisim në vajin e nxehur. E trazojmë shpejt që të ndërrojë ngjyrë masa dhe e mbulojmë me kapak që të piqet me lëngun e vet. Ja, pikërisht në këtë pikë e mbyllim me kapak dhe i ulim gradacionin që me zjarr të avash të lëshoj lëngun dhe të piqet me të. Gjatë kohës që mishi po bëhet, ne grim qepën dhe perimet e tjera. Unë kam përdorur një spec të kuq dhe një jeshil. Le të themi se këto specat tonë jeshil janë shumë të hollë. Domatet të dashur miq, unë i qëroj gjithmonë nga lëkura, siç dhe e keni parë dhe në video të tjera, sepse nuk më pëlqen që lëkura të veçohet në gjellë. Përveç se nuk bën një figurë të mirë, është dhe e bezdisur për fëmijët. Siç dhe e shikoni, mishi e ka pirë të gjithë lëngun dhe ka filluar skuqja. Këtu shtojmë qepën dhe perimet e tjera. Nëse ka nevojë, mund të shtoni dhe pak fare vaj dhe i kaurdisim derisa perimet të zbuten. Pasi perimet kanë rënë në vëllim, shtojmë pak salcë. Gjysmë luge, por jo me maj.
Dhe pasi e kemi trazuar mirë në të, si kur e ka urdisim që t'i dali era salsës, shtojmë dhe domatet. I shtojmë pak fare ujë që domatet të shkrihen në të, sepse sipas stinës domatet e kësaj periudhe nuk është se lëshojnë shumë lëng, për këtë arsye unë kam shtuar pak ujë. E mbuloj me kapak dhe e lëm kështu dhe për një disa minuta. Shtojmë erëzat e preferuara, unë kam shtuar piper të zi, piper të kuq dhe rigon. Siç dhe e shikoni, domatet nuk është se i kanë dhënë shumë lëng masës, për këtë arsye unë kam menduar të shtoj dhe pak ujë, pasi masës kur t'ja hedhim përsipër patateve nuk duhet që të jetë e thatë fare. Tani kaurdin e fikim dhe e lëm mënjan. Ndërkohë do të përgatisim bashamellën. 2 lugë gjalp ose sipas mundësive 1 lugë gjalp dhe pak vaj si të dëshironi. Pasi gjalpi shkrin, shtojmë 2 lugë miell. Miellin e kaurdisim pak sa t'i dali era, nuk duhet të ndërrojë ngjyrë. Tani do të shtojmë qumshtin, 2 gota e gjysmë qumësht. Por kur ta shtoni qumshtin, uleni gradacionin në mënyrë që masa mos t'ju trashet për një herë, pasi nuk duhet që ta përfundojmë procesin e trashjes së bashamellës në tenxhere, sepse nëse na trashet shumë do ta kemi shumë të vështirë për ta shpërndarë mbi gjellë. Pra nuk do ta lëm të përfundoj procesin këtu në tenxhere, por me zjarr të ulët do ta lëm të trashet derisa të bëhet si boz. Nëse e shihni që ka arritur këtë trashësi, e fikim direkt, pasi trashjen përfundimtare ajo do ta përftoj në furr. Unë i kam shtuar dhe pak erza, si all spices, ju mund të shtoni edhe piper të zi apo arr muskat sipas dëshirës. Kam grire gjithashtu dhe pak djath kaçkavall për t'ia shtuar përsipër, por kjo është opsionale, edhe pa djath kaçkavall masa del shumë mirë. Tani nxjerrim nga furra patatet që janë pjekur, siç edhe e shikoni, na mbetet vetëm t'i bashkojmë. Këtu të dashur miq, do të shtojmë pothuajse gjysmën e bashamellës mbi patate, pra do t'ja hedhim me kujdes, duke e rrjedhur nga pak të lëm dhe pak përsipër. Ja pra dhe të dashur miq, pse nuk e trashëm bashamellën fare, sepse do ta kishim shumë të vështirë ta hidhnim në këtë mënyrë. Pra, me kujdes do ta lëm të rrjedhë pak nga pak, duke e shëtitur mbi të gjitha patatet. Pothuajse gjysmën e bashamellës e hedhim mbi patate. Shtojmë kaurdin e mishit të grirë duke e shpërndarë përsipër një trajtësisht. Unë kaurdis kisha harruar që t'i shtoja dhe pak hudhër dhe ja kam shtuar përsipër. Hudhrën të dashur miq mund t'ia shtoni dhe tek kaurdia gjatë kaurdisjes, por dhe po t'ia hidhni përsipër nuk ka hiç problem. I hedhim dhe bashamellën e mbetur përsipër duke ja shpërndarë një trajtësisht dhe e kemi gati për t'u futur në furr. Unë i kam shtuar këtu edhe djathin kaçkavall dhe e kam shtypur me lugë që të futet në bashamell. Në këtë mënyrë nuk do të digjet për një herë pjesa e sipërme. Furra është akoma e ngrohtë të dashur miq, pasi ishte në proces që skuqen patatet. E fusim përsëri dhe e lëm një 20 minuta ose maksimumi gjysmore derisa përsipër të marrë këtë ngjyrën e bukur. Xhami apo tava e dheut e ruan shumë mirë nxehtësinë të dashur miq, kështu që dhe po ta lini 10 minuta të pushojë nuk është se do të ftohet. Për këtë arsye ju këshilloj që ta prisni pas 10 minutash që ka dalë nga furra, në këtë mënyrë do të ruajë më mirë formën. Dhe ja rezultati të dashur miq. Më besoni që është shumë e mirë, shumë e shijshme dhe të gjithë do të mbeten të kënaqur. Kjo ishte pra të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po mos harroni të jepni një like dhe ta ndani me miqtë tuaj.
Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.